Një tjetër blok banimi është nështruar rikualifikimit urban nga Bashkia e Tiranës. Gjatë inspektimit të punimeve për rehabilitimin e hapësirave mes pallateve në kryqëzimin e rrugëve Kujtim Laro dhe Kongresi Manastirit, kryebashkiaku Erjon Velia i tha se do të kryhet edhe unifikimi i fasadave përmes fondit të komunitetit. Njerëzit kanë ikur me pushime me një shtëpi që vlente X lek, do rikthehen nga pushimet me një shtëpi që vlen të paktën 30-40% më shumë, pastaj me njësinë ne të vazhdonim me çështjen e fasadave që ti unifikojmë. Velia kërkoi nga banorët e zonës që të regjistrojnë fëmijët në çerdhet, kopshtet dhe shkollat pranë shtëpive të tyre, për të mos mbipopulluar institucionet e tjera. Duam që secili të shkojë tek shkolla, tek kopshti, ke çerdhe më afër, sepse në momentin që ne ngarkojmë një shkollë tjetër, atëherë kemi në mënyrë të pashtyshme shkolla me dy turna. Projekti i Bashkisë së Tiranës për rehabilitimin e hapësirës mes rrugëve Kujtim Laro dhe Kongresi Manastirit në njësi numër 4 përmban krijimin e një sheshi, ndërkohë që në kryqëzimet ekzistues do të bëhet rakordimi i kthesave i përshtatshëm për mjetet e lejuara.